Ea poștede na South Carolina. Lui. Oana Gheran. O ceapăciun. Puieti. Puierem. Sa he që shkën e qëtë është të finë lajë. Kërë fjalla, he me gjigant. Gjigant e gjinë ju. Ja dhe Besa. Besa Koglima. O Sia. Sia e Shqipëris jeti. Sia. Kishte le Besa, e jam thonë, kishte le Besa Koglima në New York. Ha? Si, Sia kishte punu në fast food. Ma shke. Më përshte e një gjithë që kënë nga tuja. Apo vim në qip. A, për zotin, gjithë mund kisha ardhë. A, më përqek i komendi i Marjes. Edhe ti Marja një ashtu je, fix do. Fix, një ashtu je. Si në qef, ky, pu. O, dritë dilit të. Për shnetë nga të rënoci i malë. Veç kur shkën të përberi, për s'kam ko për mu futaj tjetër, më pasha zotën. Veç i tu, veç i tu. U, qëtë përshnetin nga Gjakova, që për gjenë? E joni e gjenë nga Gjakova. Si kalova, anë i më bjëndë. Mija ma kalova, ja, një ashtu. E qunat. Qunat e Londres. A i përshnetin nga Mikonosit. Leskovitu. Dibra e mole, a Dibran. Bologna. Edhe nga Londra. Oh. I love you, Besa. Po mirë ato cano, jo, në shumë djilë fëtë aty me kapele. Pa që prej kërvatit për më ardhë. O, Turcofi, ta në kësha zemën edhe. A je onë tëtë përshë ka ndollë në pejë. E, që janë për papas për mytë jëmë dhe që ka papas në pejë. Kam pa i lajmë për zonë, si disë. Në qa që gjithë e stilë. Në birë një lamë dhe vishë. Sotë një janë. E, lumë si jo, më rdi dhe dile, më pasha zore, një të tjeni ta në plasht, dhe shë. Që përshnetje nga Durësi, për janë nga Durësi jo, lëtës. Edhe mu ka marrë madhe më tërë për zotën, edhe jam, si i thonë, anë jam korit me ty, se alo, s'ka marrë telefon për kafe për zotën. S'kam po. A do vishë në kukës, të isha pra, dy ditë kukës isha, pëse Londra qashtë. Londra kukës është. O, qa pa qëllë të. Him prem Big Brother dhe të kësë, sërës ishte e ke, ku me hi mua mërë? Ku me hi mua? Që me bon? Pa ja, mërë. Kujdes se pashkru shefi, Arsen Zenile, apo vjen të ashtë. Pa i e Arsen. Taman për zotën, vish bluz me shumë gjepa dhe të është tjetër, se si kështë ku bli fut. Kur do vish Macedonin, strup. Kovani. Oh, non. A do vut është në Big Brother prapëtën që s'kina qa me po. A do s'kam kujtja me flokë të shirë, lukë. Po të është një si që më la shantë i mund, le t'jebe dhe t'jebe dhe t'anë.
kur vjen Zvicër. Nuk e di, deri me... Deri në gjysht korriko të herë, jam të ba, jena gjerimet filmit. Do e qajnë filmin, do dalin. Për zotën, a filmi bukë, më besojnë. Kur ta shifti, keni për të knaqë. Kur ta shifti, shumë keni bukë. Gjysht duhet mja bajë zmetin, tim penjohem, edhe... Me hape emision, po qa emisionit më të hape unë përshemo, ha, qa mund të bëjën? Më zdi me fol me letër më për zotën. Ej, më duket me 12 korek që i kam dilinjen, më duket dojnë me malon pushim ata. Gjerimeve, më duket, që jam i sigur për shala. Shala për malon, se di. Emision, po që emision pra me banë, shuku se jam për emision më. Ha, që emisioni, dhe ma thoni i ide përshna, që mund të bajon emision? Po me folë po letra më, po, që? Ha, emision me titull Çapa Çula. Emision si me i kapë flagrantës çiftet që të rathtojnë. Qa kam bjedhën në nga... Po të shi. Rime kjarën dhe të bani si kur zihen i dhe nga shohim. Kur dhe hapë është kopshtin? Përpër pra, kopshtin, që sabi kopshti o burra u hapë. Duhet gjithë veni, me marrë me qëra. Unë kam ditinjen me nanë korej të lutën, unë është me përshlesës, me nga kënë të tuja që e ke ditiku kja është lutën. Okej, okay, shifna me nanë. Po ku me shkuen të poshim, marrë se për zotën, uaja me poshu pak. Po s'kam ku. Si dy me flokë të shkojnë më shumë original. Ake, po... Ajde, janë se, janë vojnë. Jamë marrume. A, si janë shumë? Jo, flokët lartë, mjetën, mjetën. Po, okej. A, ju thëmë, ju hangë shazemën, tamre... Përshëndes dhe sarandën, po. Për një përshëndes dhe sarandën. O njerës dhe nga dalin komentet. Dalin më burë, po janë, dalin shumë. A ishe në Maldive, të cërës ishte ke, unë s'kam i galon, s'kam i galon në mullet kjo dhe të kejë në Maldive. Talni, talni. O, familja dhe mja sharet ka përshëndes në Big Law, kur dhe përshëndesesh. E para punës, kush jam unë njëherë me folë për atë familjet në Rume. Dhe të respektu me, ata janë legenda. Ba, të është duhet me dalë, zë e adhe Ronaldo, ja, nuk rrihet më këtu. Dhe ardhe Ronaldo, ja, ika. Ika. Hajde, ju pulë si tonë, be.